Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi përsëri në Udhkryq për të diskutuar tema që kanë bënë me aktualitetin e ditës, çështjet e cilat kërkojnë një këndvështrim apo kërkojnë një rrugë zgjidhje. Kam kënaqësinë të kem studio profesorin e nderuar Sezan Guri, me cilin do të diskutojmë disa çështje që kanë bënë me aktualitetin politik, por kryesisht me problemet mjedisore, me probleme të cilat janë të mprehta në realitetin shqiptar. Edhe njëherë ju falenderoj për prezencën, profesor. Edhe unë ju falenderoj që bëni të mundur që të shpëndahet fjala, mendimi ke qytetarë Dursakut edhe më gjerë. Atëherë, profesor, doja ta nisja me mjedisin, por duke parë dhe këtë aktualitet politik dhe sidomos një qëndrim të fundit tuaj, ku për një moment mendua t'i bashkoni politikës për të dhënë zgjidhje, një kohë që ishte disi e papritur dhe e befasishme tërheqja juaj nga kandidimi në radhët e PD-s. Në fakt është diskutuar shumë lidhje me këtë temë, por desha një trajtim pak më të zgjeruar se cilat ishin motivet që u tërheqët. Shiko, unë në fakt në ai moment që bëra një në Facebook, bëra një lloj deklarate më tepër për të shpërtuar dinjitetin e akademikëve, e njerëzve që kanë kontribute me vlerë ke shoqëria shqiptare. Dhe se e pash vetën që klasa politike jo vetëm që nuk i merë parasysh apo në konsiderat mendimin e pedagogut e profesorit apo njeriut të ditur apo njeriut kontributor dhe kër e pash në komplekse pamërsis nga momenti që unë kërkoja të isha nga një kontributor social të isha dhe një kontributor politik sepse në fund fundit ka dhe një shprehje që shoqëria civile ndosha dhe diti bëj gjëra të mirë, po nga jo që nuk është e zgjedhur, nuk e qon dot deri në fund zgjidhjen përfundimtare. Sepse nuk ka vendimarrje. S'ka vendimarrje. Që është element shumë i rëndësishëm. Dhe gjithë eksperienca në fushën sociale apo shkencore, jo pak por prej 40 vjetësh sot, 61 vjeç, kjo është një arsye, eksperiencë, kontribut social që kam qenë më vëllai, skuadër komandant, kam qenë komandant brigade, kam qenë komandant bie fjala. Ke një karrierë, kam një karrierë ka shkallë cilat janë ngjitur një nga një, nuk je katapultuar. Bravo. Dhe mendova që kisha dhe një arsye tjetër, që nga pjesëmarrja në parlament duke mbrojtur kauza civile, për shembull Veliera, që ju do pyesi pak më vonë, apo importi i mbeteve, apo importi i armëve kimike, apo mbrojtja e pyjeve, apo mbrojtja e gjuetisë. Janë të panumërta pjesëmarrja, letra dhe pjesëmarrja në komisionet e posaçme, diku ligje, diku mjedisë, veprimtari prodhuese, diku media e tjera. Dhe atje me vërtetë kuptova ose kisha kuptuar, po ama ne vendosa, sidomos në rastin e Velirës, se si komisionet ose antarët e komisioneve 10 majt vinin të paprgatitur për të zotruar një çështje që ishte shumë e rëndësishme. Ishte shumë e rëndësishme. Faleminderit. Dhe pasaj, erë pasere, mendoja, si ka mundësi t'ja bësh gati pyetjen dhe përgjigjen, t'ja bësh gati doktrinën, t'ja ushtrosh në tavolinë, edhe prap, nuk shprenin, nuk po them të pa aftë, por nuk shprenin aftësi, sepse në fundit edhe ne, nga dëshira e mirë, nga zeli, për të bërë diçka për kombin, për vendin, edhe nga bënd të punat të ditur. Dhe unë kuptoja që ata nuk e kishin aftësin e durë. Dhe një dite, 4-5-6 muaj për para... Ka përstupin profesorja dhe pra, bile në regu, dhe vendosa që pse ti e mund person që të luftoj aj shumë jashtë kështjellës dhe të ndryshojmë dhe të përmisojmë ligjet e vendit. Por duke qenë brënda në kështjellë, në parlament, ti jenë atë pjesë ku ti e pregatit dhe e gatit në burim një ligjë të mirë. Kuptova që me një ligjë të mirë regulohet jeta e 3 milion shqiptarve, me një ligjë të mirë regulohet jeta e 358.000 fermerve, për shumë, një ligjë mirë është nafta pa akcizë. Pse nafta e Shkupit, më falni, molla e Shkupit, vjen 500 lek më lirë se sa molla e Korçës, që ka një rrugë më gjatë, nga vika dhe 500 lek më lirë. Pse? Sepse ka naftën pa akcizë. Pse një kundofë... Patate e kukësit... Pra, e patate e kshura. Kalbet e kshura. Pra, kuptova që shumë ligje, duke u bërë në burim të mira, atyre regulon dhe përmision jetën ekonomike veç e veç në grupe apo gjithë shqiptarë. Jo vetëm kjo pëndalon dhe fenomene abuzive kam përshtypjen zoti Guri, sepse nuk meren me ligjet forta, nuk meren kollaj këto lejet e ndërtimit në objekte cilat kanë rëndësi kombëtare. Shumë drejt. Dhe, që bërë atë, mendova që
të jem tashi edhe pjesë e kësaj vendimarrje, e kësaj ligjbërje, po kam dhe një fat tjetër, që prej 15 vjetësh, unë gatis, e a thash edhe të mlejnve të politikës, që unë gatis gjyqtar, jurist, prokuror, jap, edhe në magistratur, po kam dhënë edhe të drejtë mjedisore, kam dhënë në shumë universitete, në gjitha universitete po thuajse, edhe në publik aktualisht. Dhe kur unë përgatis ose ditë bëj formatime të mira të legislacioneve mjedisore, dhe kam kuptuar që Shqipëria nga 800.000 faqe që ka legislacion mjedisor Europa, ne jemi ke 5-6.000 faqe. Atëherë ne me vërtet kemi një nevojë të madhe, sepse po ti vesh re ditë e njëjtëve, ti ka pasur gjithmonë sherr midis majtëve dhe djathtëve, nuk ka pasur mbrojtje ligjesh apo kështu që ka qenë shumë e mangët, dhe unë mendova që më duket erdhi koha që një person që ka profesi civile, profesi shkencore, profesi akademike, po në fund fundit ç'i bëj unë, i thashë atyre të mëlleve, si punë elefanti 500 tonë vritet për shkak të noçkës. Vetëm për i fildish vëtë të elefantit. Se zëllë të pozitën, profesor? Ate, unë në faktë, bravo. Nuk kërkuat shkollet me një partit të pozitës. Bravo, ti bërë mishim nga smonë. Unë nuk zëllë asë një nga to tre partit e mëllati. Unë zëllë një partit vogël, fidimish, partia agrare e ambientale. Zëllë, më rrimbit gjitha zëllë pozicionin ti. Ati, ku ishte dhe natyra jote profesionale? Bravo, falimderit. Profesional. I videve, si që mund të kënë gjithë në një tjetërin për gazetat, mu asë për gjithë ndoti, ola. Asë kam qenë edhe vi nga i fis dhe familje jashtë zekonishtë nderuar, vi nga i kaluara ime shumë nderuar, dhe guxoj që të marë pozicionin që të thrasë, të mbleth, të grumulloj, të ulejt një tavolin, të ulejt një konferencë, të ulejt një seminar, sepse nuk më thua dot që ke bërë këtë gje para 2 vjetësh, para 5 vjetësh. Kjo është një, dhe dyta zola... Nuk të mandë do të njeri pengë, zotë i kurit. Dhe zola vetë vetën, qëfar, në këto kuptim zola vetë vetën, që në momentin që unë e zotroj këtë loj diturije në pjesën legislative, në pjesën shkencore, që kam ditur të bëj doktrina për shumë qështje, këto doktrina, bas një shkollë dhe 5 vjeçare që jam baroj dhe juridiku nësot, bas i kam baruar medis apo geologi, 3 universitete, dhe vi ke ajo pregatitje, që edhe eksperienca që ka kryuar vet i jeta 25, 30, 20, 50, 61 vjeç, dhe mendova, basis qarova pozicionin tim që e shumë rëndësishme për të qenë në parlament, që kam kuptuar që në parlament funksionon në këtë mënyrë, që se cili për tyre ka një biznes të caktuar, dikush mbron domaten, që s'jel nga Franca, dikush salatorin, dikush naftën, dikush i doganën, dikush një qështje, dhe kur, dikush biznes në vetë. Nësa unë i thosha njërëzhe më bëratë, këto gjeshmoj që isha atje, nuk kam ma problem me të kaluar një, s'kam problem biznes, s'kam interesa, ore edhe në qofë se ti tenton të bësh diqka në kundërshtim me interesin e qytetarve, ore do të angesë në kryti, sepse aq forcë, sepse qësh politika, the honesty, is the best policy. Ndeshmëria është politikani me i mirë, shkruhet në palatin e drejtësisë të Anglisë në Britanë. Në fakt, u mirë prit kjo vizioni juaj, kjo dëshira juaj? Po pra, s'kam marrë akoma kje finalja, edhe kur vajta. Ti të bëjmë i pak shkur për eza. Po shkur, atë zgjolla partina grarë, mirë, po i bje shkur dhe shpejt. Zgjolla partina grarë ambientale, si parti që nuk ka probleme me të kaluarën, parti e vogël, që mbulon 358.000 fermer, apo 1 milion e gjusë banor të Shqipërisë, po është dhe ambientale që do të thotë është kauza ime, i them Zotit Duka që unë do të ofroj mbrojtjen e kauzave civile, që qërë veljera, që qërë shkjo, që qërë shkjo, që qërë shkjo, ju i kërkojmë mbështetje, se aji është forës politike. Dhe bëm një marveshje, unë si Sazan, në emër të kauzave, dhe Zotit Duka në emër partisë agrare. Dhe shkova e profajsova partinë agrare ambientale, asë LSI-n, asë PD-n, asë PS-n, ku mund të kisha një pozicion të mirë, po që se do kisha filluar me herët me ta. Dhe 6 muaj u investova në zgjolla dhe qytetin e Beratit, parasyje se jam djalë Berati, vi nga Skapari, jam dhëndër në Kuqov, i preka fshatrat dhe fshatarët dhe fermerët këto 6 muaj, dhe kur erdi momenti, kur linja u bëj që këta u bashkuan në një koalicion, nuk është për përgjësit e mija këto, janë ligjet që ndodhën dhe rollën, dhe unë i them, të parit, kryetarit partisë agrare, i them që të pak të mirë që të mbajet fryma gjallë dhe mbrojtës fermerëve, mund të kërkosh për 3 sigurt, 2 biznese edhe një staff profesori, në mënyrë që të mbrojmë dhe të mbajmë frymën.
Kjo nuk realizua, atëherë unë shkova vetë ke kryetari i Partisë Demokratike dhe i thashë që mirë është jemi dyti se siguroj etj etj. Dhe duke menduar që kam atë lloj autoriteti në qytetin tim, tek fermerët që kur vija në fshat, takoja një person që lajmërohesh dhe brisnin dhe zbrisnin nga mali, që po vjen profesor Sazani dhe zbrisnin nga mali 30-40 veta për takime. Dhe cila që përgjigje zotit Basha? Po ne tashi nuk do t'i them ato kokën kokë ideja ishte ideja parim është unë kuptova që do të jem aty ke pozicioni po të fal një figurë politike atë ke pozicioni i dytë lash kuptoja që ndosha edhe i tretë pas anaj kur pash të që isha në pozicion të pestë jo se çam u bë mua në pozicion të pestë unë jam unë jam klas politike pasi çështje vlerësimi çështje vlerësimi apo unë jam unë nuk jam numrash bravo unë nuk po vajsoj një klas politike sikur bëra marrëdhënë unë vajta si një shtres e caktuar akademikësh që duhet të kenë një pozicion në politikat shqiptare dhe qendrimi im ishte jo kundër PD-s ishte kundër forcave politike që nuk vlerësojnë ende dijen dhe dietarin kam përshtypjen zoti Guri që në parim është kështu si thoni ju, po ka diçka që ndryshon. Po të shikosh me kujdes listat e dy forcave politike, ka dhe njerëz që vinë nga bota akademike, ka dhe njerëz të studiuar, por kam përshtypjen që kur vinë parlament dhe këto njerëz studiuar dhe këto figura bëjnë pjesë asaj të konformizmi, bëjnë pjesë asaj të ngritjes së votave. Pra, kam përshtypjen që partitë politike nuk i duan njerëzit, jo njerëzit rebel, por njerëzit që thonë atë që mendojnë. Dhe ky mendoj është një problem i madh i politikës dhe shoqërisë shqiptare, apo jo? Shkoj të lutem, unë kam 15 vjet që në 2004 që kam bërë një shkëputje nga pjesa nga ajo që po flisni juve akademik apo intelektual të zakonshëm. Unë nuk jam i zakonshëm. Unë kam bërë shkëputje, do thotë që kam marrë përsipër në ballafaqimet që kam bërë, në përplasjet financiare që kam bërë, që do thotë që të ngresh ti çështje ti heqësh nga dora 1 milion euro, 2 milion euro. Është kosto, dhe unë kam marrë përsipër. Është kosto dhe për jetën, ëh, në këtë realitet që jetojmë. Kam marrë përsipër ballafaqime me bodyguard. Kam marrë përsipër ballafaqime me zarfa, dhe unë kam dar fitimtar, edhe me bodyguard, edhe me zarfa. Dhe kjo talent e ardhur o nga fisi, nga gjaku apo nga Zoti, kjo mënyrë të sjelluj që unë e quaj një autoritet të padiskutueshëm ndaj këtyre ballafaqime që do thoni ju që do vesh nesër. Pra, unë 15 vjet kam treguar që kam një zyrë të thjeshtë, kam një zyrë thjeshtë. Nuk kam bërë, kam bashkëpunuar me LSI-n 2008 për mbrojtje kushtetutën, kam bashkëpunuar me Zotin Rama, kam bashkëpunuar me Zotin Berisha, kam qenë kundra Berishës, kam qenë kundra Ramës, kundra LSI-s, kundra... Pra, absolutisht, dhe unë 15 vjetë në qofë se juve të gjithë, gazetar, media, popull, qytetar dursak, qytetar shqiptar, nuk të kam mjaftuar 15 vjetë për të më njojtur që nuk bëhem kur pjesë e shërbëtorit, e jesmenit, e personit seril. Atëherë, fakti që unë 15 vjetë mbaj një studio me të mira, që nuk ndodhë kur të mos ke paguar 2 lekësën tatuar, që nuk ndodhë kur që në datë një të muaj tjetër të këpquar pagesën e dritave, apo të qerave, apo tjera tjera. Pra, një person në kompleksitet i regullt me natyrën, i regullt me anën sociale, me rreshtetin. Pra, këto element që s'më kanë zbeur karakteri një, po edhe nuk më kanë tunduar ti, elementi zarf, elementi bodyguard, elementi njëri politikan, njëri math i medias, apo i biznesit. Sepse kur bërë njëri 3 muaj burg, më di, për skapin, ati e ndurës, edhe më tha, adhe pimi kafe, dhe i, edhe tha, kur mora vesht, a i mjep që donë, dhe i, dhe ashtë donën, ati e në Tiranë. Po a i ishte skapin ndurës, e ke përësysh, e ka përësysh historin, ka qenë një problematik që e ngritet në kalatën 6, për të ndurësit. Edhe më tha, kur mora vesht, a i që ti zbën, lojnë, a i skutej, asti një media, dhe i, asti politikanit, asti një klasë politike, dhe i, ti kam bëra lalla të 3 muaj burg. Faleminderit. Pra, unë kam zjedhur këtë loj balavëqimi, këtë loj që nuk i kam shërbyrë vetëm Zotit, asaj që kam menduar pozitivisht, që si duket edhe Zotit më ka dhënë atë lapsi që për gjithë çështje, kap thelbin, bëj doktrinë inxhinierike dhe kam 3-4-5 vjet që njoh edhe fushën juridike, e kthej këtë doktrinë inxhinierike e kthej në doktrinë ose në kornizë ligjore. Çish po ndodh që po fitojmë tash Belerën, kemi fituar rreth 10 kauza që unë kam bërë te komunitetet, e për çfarë qëllimi? Asnjë fitim. Asi interes për të gjërë. Besoj se kjo pjesë u qertësua, pjesa që ka të bëj pikërisht me çështjen e mos kandidimit tuaj, të rejqës nga kandidimi. Përmendët Velerën dhe thatë që kemi fituar një çështje si që është Velerën. Në qëfar sensi keni fituar një i ko që
Tashmë Veliera është një fakt që ajo zonë pothuajse është betonuar, zoti Guri. Juve mund sa erdha prapë dhe e pash, dhe ky është një, e para një është një fitore morale, e dyta nuk është fitore si Epirus, sepse në fund fundit zona zero, nga rruga dhe ndërtim të hyrjes sportit, aty është ndërtuar betoni. Nësa pjesa që ne kërkuam, ose vazhdojnë ngërmimet arkeologjike. Pra, gjysma që është zona A e plot, e fituar me gjukat shkallës par administrative, pasaj e fituar dhe me gjukat të shkallës 2 të apelit të rethi gjysor Durrës, dhe tashi jemi në shkallët e gjukimit në themel, që u bën një javë përpara, është e vetëm atë çështje që ngrihet nga shoqëria civile për interes publik. Ati se vetë aty ka një nen aty që thot për interes personal që e shprehu shoqata e gruas time, të cilës ja marr dhe vjedhurazi ato vulën e dokumenta ndonjëherë nëse thuhet që me gjysma ka me vjal, sepse nuk do shumë që të bava që ti thot burrat, kemi ndarë, unë jam për të punuar dot, për të jetuar dot tie për të bërë pjesë publike. Edhe megji ja marr atë vulë që ta vulos një kërkesë. Dhe jemi në situatën që edhe në shkallën e parë në gjykimin në themel, si dokumenta të provës të plotësuara në mënyrë shumë perfekte do thosha ose shumë të mirë, dhe sot jemi për rast i parë që qillon që në gjykatë administrative një çështje e tillë civile të gjykohet me 3 gjyqtarë, të cilët jemi duke pritur për një javë, 5 ditë, 10 ditë. Para rast i parë që një në gjykatë administrative ose shkallën e parë të gjykohet një çështje ku gjykata me të drejtë i ka dhënë rëndësi dhe do lidhen edhe dy gjyqtarë të tjerë nga gjykata shkallës së apelit, si duket, dhe tre gjyqtarë do gjykojnë çfarë? Një grup publik civil me një shoqatë të caktuar dhe 6 institucione ku është shërbimi arkeologjik, instituti arkeologjik, ministri. Ky është një rast unikal. Është unikal. Është unikal. Dhe më lejo të them që pikërisht sot më ka ardhur një përgjigje pozitive nga UNESCO, e cila po mbledh gjitha rastet në botë ku ka skele të tillë. Dhe sot, më njëherë nuk duroj sa të veta në zyrë që t'i drejtojmë UNESCO-s dhe t'i drejtojmë atëre këtu që nga dhe lajmi i ditës. Po ky është lajmi i ditës. Pra ka ardhur përgjigje nga UNESCO. Ka ardhur përgjigje nga UNESCO që ne kemi çuar 3-4 javë, një muaj, 2 muaj përpara, po ndërkohë tash e duan më zyrtare dhe duan në kuadrin e një informimi real dhe çka ka ndodhur gjithë këto muaj që ne kemi, që është përsëri një vlerësim që UNESCO-a dhe ICOM dhe janë dy, edhe UNESCO dhe ICOM është shoqata që i furnizon me informacion Këshillin Evropian. ICOM është një shoqatë arkeologësh që furnizon me vendime apo orienton të gjitha politikat mbi zonat e ruajtura arkeologjike, muzeet, sheshat arkeologjike pranë Këshillit Evropian apo pranë BE-s. Pra ne sot do shprehemi, kemi 3 javë kohë në fakt, po nuk më durohet derisa ti drejtohemi edhe ICOM-it edhe UNESCO-s që çapo ndodh në Durrës. Por situata është në favor e para një fituar në mënyrë morale, e dyta nuk është me humbje siç është lufta e betejës së Pirrës, po është nga fitoria, po kalojmë në atë që quhet që shoqëria civile po kurorzon përpjekjet e saj. Zoti Guri, edhe për interesin tim personal si gazetar, por sidomos për interesin publik. Çfarë kërkoni ju të realizoni në momentin aktual të investimit? Jemi përballë faktit që investimi është pothuajse po shkon drejt përfundimit. Çfarë kërkoni ju? Çfarë mendoni ju që mund të ndalohet? Çfarë mendohet që mund të ruhet dhe si mund të ruhet? A keni një vizion në këtë lidhje dhe çfarë prisni nga rezultatet nëse ju fitoni këtë çështje? Okej, neve presim që maksimumi ajo lloj nënkalimi, mbikalimi pavelier. Po dukuruat një kërkoni po, që të zhduket Velera sepse pengon dhe tani pamja aty është bllokuar komplet, është krijuar një mini kod. Dhe imagjino tash sa i lartë është bazamenti i Velerës, po të shohësh bazamentin sot tash sapo e pash me avërsi nuk duket më hyrje portit. Po nuk duket më hyrje portit, po nuk duket as gjysmë torës nuk duket. Dhe imagjinoni edhe një Velerë aty po diçka çesharake. Të falenderoj shumë. Sepse unë e thosha që në kryet e erës, që nuk ka mundësi që dy vepra monumentale të qëndrojnë pra njëra tjetër, nuk si të vësh dy nuset bukra pra njëra, këtë do vlerësosh. Pra, në që fëse kemi një... Shpërqëndrojnë vëmëndja. Shpërqëndrojnë vëmëndja. Ka dhe në distancë, që kjo tore e ka me liqë, e ka 200 metro larkë një vepre tjetër që ti mund të grëmosh. Pra një, ju kërkoni që mos ndërtojt Velera, sepse Vela, sepse ajo... Bra, falendej, ti bëjmë atëherë praktike për qytetarë. Dy, të zbulohet e tëra ajo që është zbuluar me çaku.
Sepse çfarë ndodhi? Jo vetëm që u zbulua atë që thon këta garnizon turk 1860-si, po u zbuluan dhe shumë elemente të tjerë arkeologjike. Në periudha ndryshme arkeologjike. Bra, historike, po. Të zbulohet muri që lidh pjesën e pallatit, atje ku është dy mbetet që njëra është Torja, po të zbulohet gjithë ky muri. Madje shoh që po bëjnë ngërmime edhe në rreth të Torës së Kolit. Po, bravo, ashtu. Pikrisht ishte ajo këmbgulja jonti që detyroi arkeologët francezë apo arkeologët tan që të ngërmojnë dhe të rihapin atë që ata bën me çakëll dhe me. Pra e treta muri. E treta muri. Dhe ajo të kthehet në zonë arkeologjike, që do të thotë zgjidhet pasaj me xham nga sipër apo ashtu siç është bile ajo gjysma kjo është e qartë pra ashtu si e kuptova kërkoni zbatimin e këtyre elementeve por edhe ajo zonë arkeologjike të jetë funksionale dhe të jetë në shërbim të sheshit që tashmë është fakt dhe në fundit fare di kërkojmë ti që mos të vihet le të jetë kjo si një learn to lesson mësim për të mësuar di që do thotë që gjitha gërmimet e tjera në zonë A dhe në zonë B, që janë të dyja pajtë rëndësishme, ndryshime shumë të lehta kam midis zonës A dhe B arkeologjike, që Durrësi e ka të kufizuar të zonë, pavarësisht se ka dhe më shumë se aq B dhe A, pavarësisht. Po le të themi kjo që është mbrojtur që në vitet 70 me zotin me arkeologët e mëdhenj që kanë kufizuar një zonë A dhe B. Asnjë pallat tjetër mos të bëhet pa mendoj që vlera e vërtetë e gjithë këtij aksioni është në fakt edhe fakti që ky të bëhet si një model dhe një paralajmërim për çdo lloj investimi tjetër apo çështje tjetër. Por natyrisht që un kam dhe një mendim tjetër, Zoti Guri ka mendimin që në këtë vend fakti që askush s'mban përgjegjësi është pikërisht burimi këtyre problemeve që dalin. Mendoj që ka ardhur koha që dikush të mbajë përgjegjësi për atë që ndodh. Dhe në momentin që do mbahen përgjegjësi, atëherë dhe ligji do zbatohet më mirë. Gjithsesi, për ta zgjeruar pak spektrin e jo tu ke përgjegjësi, edhe unë më lejo të them diçka te. Kjo është shumë e vërtetë di dhe unë i bëj thirrje prokurorit të përgjigjshëm për rrethit Durrës, i cili na ka pritur në mënyrë shëmbullore në një marrëdhënie që kemi caktuar shoqëri civile me prokurorin Durrës dhe i kërkoi prokurorit, por më shumë prokurores, ja them aporti, së çështjes. Mos të tutet fare di, se ka të drejtën natyrore me vete di. Ka drejtën e Zotit me vete, ka shoqërinë civile, ka UNESCO, ka mendimin dhe si quhet, vokacionin e presidentit, ka një vendim të kontrollit lart shtetit. Ka një gjukatë shkallës parë që e ka ndaluar, ka një gjukatë shkallës dytë që e ka ndaluar, atëherë vim ke ajo që thoni juve. Çka ka prokuroria që nuk merr mas për masë që është mas ndalimi, që është mas penaliteti, sepse aty janë tre vepra penale, janë tre vepra civile dhe tre vepra administrative. Pra, në qofë administrative ti e godet me një penalitet të gjopëvënje, civile në godet me një diçka nuk e di si, nësa penale në ti e shpevër penale, hedhja e dherave në det me keramik, apo me terakot, apo edhe pa terakoti, hedhja dherave në deti, në një det që është ndërkomtar, këtë det, që është neni 203 i kreut 4 i kodit penal, atëre ti qa pret më ti prokuror. Këtu në Shqipëri, dhe sidomos në Durrës, ka ndodhur ndoshta një fenomen i absurdit këtyre viteve tranzicionit ku natyrisht të gjitha qeveritë janë totalisht përgjegjëse, duke filluar që nga qeverisja e PD-s, duke të vazhduar dhe më pas te PSOE-ja, që ka ndodhur që të ndryhet në vijën bregdetare. Unë nuk kam parë, të paktën nga njëri që kam në asnjë vend të botës, që të ndryhet e pjesa e Rrës dhe te pjesa e Detit. Domethënë çdo gjë mund të ketë ndodhur, po që ndryhet e vija natyrale, kjo nuk ka ndodhur. Do marr një rast që ka ndodhur mbas viteve 90, rastin e zonës nga zonë që dursakët e njohin mirë, nga Shëtitorja deri në Curila. E gjithë vija bregdetare është pushtuar nga lokalet. Është pushtuar nga betoni dhe tashmë aty nuk ka vijë natyrale. Ti nuk mund të shkosh në këmbë të kalosh në breg të detit, ose do kalosh me shumë vështirësi për të dalë në Curira, pasi ato zotërinjt aty kanë ndërtuar dhe askush pasi kanë pasur mbështetje politike apo të formave tjera, askush nuk i ka prekur. Dhe mbasi ndodhi kjo, oreksi është shtuar dhe është vazhduar dhe me ndërtime betoni, pra nuk është çudi që po ti ken mundësit de facto, edhe si përfaqin e detit këto e zen komplet, po nuk i kanë ato mundësit. Atëre, cili ka qenë misioni ose ajo reagimi juaj ndaj asaj që po ndodhë në bregdetin e Durrësit? Shko, bëjnë sqarimi e që unë kam një studio prej 15 vjetër, 2003-shin, dhe studio ime e që, si punë e ime, janë 2000 studio ose ekspert medisit.
Po unë e zgjolla vetë pozicionin që ose më ngeli pa dashje në kohën e ardhjes së mbeteve e plerave nga malegrato italiane Romën atë koti. Dhe më ngeli këtë pozicion si misionti. Po unë nuk kam qëllim që çdo lloj gjëje që ndodh në Shqipëri, unë të marr qendrimin e konfrontuesit e kundërshtarit etj etj. Por gjithsesi le ta themi që për çfarë më vjen mua kjo grind? Janë ca gjëra që bëjnë mua zoti kur. Janë ca gjëra që ngeli mua më ngeli si grind kjo. Grinda është këta të uruar biznesmenti të cilët vetëm për të pyetur një inxhinier zakonshëm që si dhe ku hidhen bie fjala mbetet, plerat. Edhe ai me një kafe, tavoline apo me një sudim shumë të vogël, X shumë simbolik, ai mund të gjejë vendin se ku hidhen mbetjet e plerat e dushit dhe jo atje ku hidhen. Po kështu është edhe. Ore, një gjeri dashur. Këtu të ndërit, lutem. Fal seriozisht, mendoni që këto lloj biznesmenësh nuk i dinë se ku hidhen plerat? Po e kanë më shkurt më zoti Guri, sepse i hedhin, sepse kursejnë kostot, sepse fitojnë sipërfaqet, nuk është çështje pa dije. Që juve, që rasti që ju pyetët, si ka mundësi që gjithë zona nga Volga këtu edhe drejtim Cyrilave, të jo vetëm që zihet Bregdetit, por futesh edhe bënda ndeti. Edhe në një emision nuk kam thënë që o kryebashkiak kam përtitur ti. O dursak, o arkitekt kam përtitur ti, që të kishe duar gjata do kishe shkatruar dhe anë ti. Sepse dushin, Bregdetin, atë që qytetet tona. Në fakt duhet thënë zoti Guri që nuk është vetëm përgjegjësia e zotit Darko, sepse zona e Cyrilave është bërë ka 15 vjet që është katruar. Okej, u krijoi ideja që është përgjegjësia e trashëguar. Po, dalë po ditë ndaj unë ditë. Po. Thash kryebashkiak. Qartë. Kryesash as kryebashkiaku i tanishëm, qartë, në kuptimin e kuptimit. Kryebashkiak, sepse ai ka marrë vendimet. Kryebashkiaku, o kryetari këshillit bashkiak, si do o arkitekt, o dursak, si duash ti që o inxhinier, ç'a duash? O pushtetar, se thuhet fjala i poshtër në televizion. Pra, ky popull që ka bërë një marrëdhënie me natyrën, ku çdo qytet apo fshat nga Orikumi, Dukati, Narta, Divjaka, Lezhaj e të tjerë, janë ndërtuar 5 km larg vijës bregore. Jo rastisht, se po të ishim, dhe ju se nuk dini, po e dini shumë mirë, që më thënë, lëvizje e vijës bregore, njeri hyn, njeri del, si macja me miu, los vija bregore me tokën. Pra, këta ndërtuar, pa arkitekturën e atërshme, pa në i djetarë të si që janë sot, ndërtuar qytezat dhe fshatat e tyre në distancë nga vija bregore. Nësa sot, bile edhe ku ndërtohesh në i port Durrësi apo në i port Vlore, ndërtohesh me pilota që rryma dëtare të kishe mundësin të qarkullon dhe lishëm, nërsa soti nuk mbarojnë nga shëngjini dhe erdi moda e shëngjini zbriti dhe ndurës dhe para një muaj që kede në plajin Iliria apo Kurulla ku njëri për të që erdi deti afer, se fakt i vajti ky afer detit, ose ky nuk respektoj se ky det në 110 hynë e derë sa erdoj a i, ka një distancë vetën a i, që hynë e derë për 110, atëherë ky ndërtoj një beton, pasaj një tjetër, në fakt, ishe një tjetër për para që ndërtoj një pontil, po pontil që ndërtoj me, jo me pilota me që trekulloj rrima mërë, asë në mendjen e shqiptarve të moqëm, nuk janë këta sot, po ndërtoj me gurë, dhe që bëri, që kjo ndërti me gurë bëri që deti të avanconte drejt tokave të rrërës të këture biznesit që janë ndërtuar. Nërtoni pari një beton që e lot detin që mos të veproj kja i, i prishet rrëra tjetin, nërtoni këtë tjetin, edhe këtë do iki dora dhesa të bashkohet karpeni, të bashkohet me këta dhe pasaj të kërkojnë copa toke në det, po ati e detalisë gire. Shikoni që përmdodhe në Porto Romano dhe i Guri, ku deti ka avancuar, diku janë bërndërti. Ma dje, do ju them një rast që ndoshta, dhe ju nuk e dini, në zonën e spitalës, në pjesën e kodrave mbrapa, që zbresin det, janë të paktën 7-8 shtëpi që gjusma janë shkatruar dhe i ka marrë dhe o poshtë, dhe janë duke rënë. Dhe, një nga banorët e zonës, njëri shkolluar, i cili kishte dhe informacione midisore, kishte pyetur, kishte thënë se pikërisht një ndërtim që ishte bërë në pjesën e porteve që bëbohen të naftës, ka ndikuar në ndryshimin e rrjedhës ujrave, rrymave, dhe tashmë po shkatrojmë këtë shtëpi të kjo. Është e njëta që ndodhe me lumenjtë, apo jo. Pra, mjedisi që shkatrojmë, na jep faturën, apo jo. Kjo është fenomeni bumerang. Kjo është qendrit të pyetrit një inxhinieri. Pra, kur thash mbetje, siç është mbetje, është edhe kjo rasti te Kurulla, që fare mirë, ai mund ta ndërtonte një lloj prite,
pritet horizontale me vim, sepse ka një rregull më ti. Nuk ka kur ndryrje vertikale me vim bregore. Që do të thotë që ti ku ndërton një dallthys apo një pontil, do ta ndërtosh pontilin me shtylla të qarkullojë dhe me që qarkulloj ujë. Sepse qarkulloj, sepse ndryshe ti do bësh gryerjen e detin e detimin e kundërt. Pra, që nga ky gabim, kur fare mira i mund ta bënte me gure ose me bariera paralele me vijim bregore dhe me bëshleqe njëra me tjetrën, distanca 100 metra një barier, 100 metra bëshleq, 100 metra barier. Pra ka zgjidhje teknike. Dhe që do ka zgjidhje teknike sa duash ti, në mënyrë që deti mos vi me furi te pjesa e plazhit që ti ke. Ndryshe ky gjbon mbron veten, po ky shkatron pjesën tjetër, pra duhet kërkoj dëshpërblim ai tjetri që është fqimi këtë aty. Kështu që kjo është thjesht pyetësh një inxhinier me studim caktuar, ku nuk e ka plani, nuk e ka projekti i bëjdetar, ndërkohë që ti shkatrove, i zoti kryeminist, tashi i drejtohem kryeministit aktual. Tashi po, jetohem me emër po deshe. Kur ti shkatrove ndërtimet në bregdeti, pse e lejon këto ndërtime në fillim karierës i shkatrove ti, në fund karierës të ndë i nërton. Kështu që kjo është që quhet dubl standard, ose standard dyfisht, këke mik, e lë dhe këke nuk në fojnëza armika për kundështar e denigron. Atëre, unë do duhet të zgjeronim pak këtë spektrin e bisedës tonë në pjesën e fundit se bisede, mos ta përqendrojmë vetëm të Durrësi, shkojmë pak më tutje. Një nga problematikat midisore të cilat ju i keni trajtuar në mënyrë koherente ka qenë dhe çështja e Kravastas. Në fakt, çfarë ndodhë atje? Shqyra, kjo është merë nda komë dhe. Këtu, ore, më çuditëm në Shqipëri di, që ne na duhet që të kundërshtojmë gjo një javë, gjo dy javë, kundërshtojmë diçka atë. Në fakt, ndërtojnë 100 vepra dhe ne një dy kundërshtojmë nga këto. Edhe këto një dy dashi, kur i mbledh, duke si u ka ritëm. Pa aman, e dyta është më e tmeshme se e para. E treta që vjen në linjë është më e tmeshme se e dyta. Pra, kur diskutuam parkun Rinia në parkun e Tiranës, doli që qendra e Tiranës, parku i Tiranës zonat, nuk është rastit, i cili populli i Tiranës më thoshte profesor për Gabrandi. Ndërkohë që unë nuk thjesht mbroja ose isha kundër parkut të fëmijëve, po i thosha që ky kryetar po bën risin që të shkeli pa ligj, pa studim, pa master plan, një zonë të lishme. Dhe shkeli zonë e lishme që ishte zonë pa prekur, zona A e parkut Tiranës. Pastaj ç'bëri? Në gjithë të monumentet e kulturës që është nga sheshi Nën Tereza drejt trenit, preku qendrën. Kjo qendër që ka 40 milionë euro e kthen në një kukumala dije, një gjë të ngritur pa kuptim, po ta shikojnë banorët dhe qytetët, qytetarët e Tiranës kur të mbaroj së përfunduari ajo, dhe do shikojnë se një qendër që në gjithë botën shesh quhet një qendër që është bëjnë dy qendra me kodra dhe kjo Durrës dhe e Tiranës bëjnë. Shesh quhet ajo që është një plati, një gjë shesh. Ka fjala shesh apo plati. Atëherë nuk është shesh, po është një kodra e vogël me 2.8 e kishte zoti Rama para 6 vjetësh kur ishte kryetar bashkie, ku e ka bërë 1.2 këtë aksin e larsin në qendër të shesh. Pra, u pushtua zona A e sheshit të Tiranës e kësaj bulevardi monumente kulturore. Në aty vinë, pushtojnë zonën A të arkeologjisë për cilën diskutuam. Venë në zonën A të bregut deti cilën e diskutuam që është e Grulla, Iliria, tjere, tjere. Kalujmë Karavastati. Ka shi venë Karavastati. Po nuk është asim, më bujë dhe. A janë park, zonë A në park, zonë A që janë në Tiranës, zonë A në zonë A në Veljerën. Po shkatronë zonët të... Edhe zonë A është Karavastaja. Pra si është zonë A të zonë e partë, Ramsar. Strikt, që do tëtë që një student që të vej të studioj Pelikan, apo Pem, apo Bual, apo Bualizi, do të marri leje për të yrën parkun e Karavastas. Është brekulluar gjithë konventa e Ramsarit dhe e quajti një nga 7 brekullit e sotme aktuale Karavastan me atë që ka. Dhe si do thashi, vjen një biznesmen i huaj, pamërsisht me origjinë shqiptare, nuk di fare se që ndodhe, që arën si ka vlera kategori A, kategori B, ose e parë, e dytë, e tretë, dhe e gjashta. Dhe ke e parë, e dytë, e treta, ndalohet, thuhet, katër ciprish ndryra me vepra urbane, me rrugë automobilistike. Çfarë faj ka biznesmeni emër Leon Marti zoti Guri? Faj kanë ato që. Bravo. Tashi në këtë Karavastati, ku shumica kolegëve të mi kanë disa muaj që luftojnë zoti Bino e tjerë e tjerë, thonë që jo Pelikani ka Qurel, jo Pema, jo Pisha, Pines, Tri e tjera, që këto janë shumë pak. Aty goditet ligji që ky po shkel, po ligji prap e bën marifetin. Ku ligji i fundit ose vendimi i fundit i parlamentit është që zona të mëdha, të rëndësishme, të ruajtura A, B etj. Mundet që kryeministri, që njerësh është kryetar i KKT-s të Shqipërisë, mundet që për qëllime
të rëndësishme, ai funksionet e ndaluara ti kthej në funksione të lejuara. Kjo është një vrasje, një vepër makabre që I bëhet ligjit shqiptar, që I bëhet zonave të mbrojtura që kanë funksione të ndaluara jo nga qeveria jonë. Ne thjesht e kemi ratifikuar, e kemi njohur atë që ka bërë bota, që quhet zonë A apo 1 kategori e parë mbrojtjes. Kjo lloj zone, mbi 50 hektar, që ka kafsh endogjene, ka faun të brendshme, ka specie në zhdukje, ka një veçanti dhe një mrekulli që se kanë të tjerët në atë vend apo në botë, dhe përbën një oazë ekologjik që shërben kombit, vatanit, mezdeut, Italisë, Shqipërisë, jo vetëm, edhe botës. Pra, e ka përcaktuar UNECE-ja, domethënë një funksion I ndaluar apo I lejuar në zonë A. Ngrihet parlamenti shqiptar, pa ndonjë një arsye. Për qenë parlament shqiptar. Po, kjo është edhe një arsye tjetër që po të ish atje, nuk do ta, ora do të ja ngjecja në gryti kushdo qoftë ai sepse më mëson vetëm. Po ndoshta për ne, pra ne nuk duan që të jenë njerëz si unë parlament. Sepse unë kam kapur te Stefan Zweig kur lexoja në rini apo edhe në moshën e mesme se tash lexoj libra historik dhe shkruaj libra historik. Thotë Stefan Zweig që Freudi kishte një shprehje shumë të mençur që çdo person sado I madh qoftë mbret King, shumë fakt, mbret, me kryeministër, president, çfarë do të qoftë ai, kur gabonti apo kur bën një korrupsion ka shumë frikë. Luma I personi që I kujton frikën këtyre. Edhe unë jam një nga tati që I kujtoj frikën këtyre. Dhe po të isha në parlament, e para do ta argumentoja ti, që nuk ke mundësi ti që një ligj ndërkombëtar që e ka ratifikuar dhe e ke njohur dhe kur të duash ti ta kthesh në një ligj sultanjak. Sultanjak do të thotë që vendos sultani, vendos kryeministri. Ndërkohë që janë rregulla, ajo është paket. Ajo nuk është një nen që ti po mund ta ndrojë çiktet. Është paket ligjore e ardhur nga jashtë, e mbrojtur nga brenda. Dhe si mund ta ndrosh ti këtë që thua që ne mund të ndryjmë, po edhe ndoshta mund ta bëje për një vepër publike, një kurull mallështore, një port I madh, një vepër publike, një linjë elektrike, një 400 kV, po për çfarë bën ti? E bën për një person biznes privat. I cili kërkon të marri edhe të sjell 18.000 shtetër ose 18.000 turista në ditë ku kjo karavastali e shajmën që është treguar popullit Divjak e ka ndërtuar 5.000 banordi dhe 5.000 lë prap prej 5.000 vjetësh lë 5.000 banor 5 km largë vijës bregore. Pse nuk e dinë Divjak si që mund të jetojë më mirë pranë pyllit, para pyllit, mbas pyllit, afër kënezë. Jo, e ka ndërtuar 5 km jetesën e veti. Pra, ky na bie tash 18.000 banor, të cilën un kam prap një lloj grinde që kam 2 javë që punoj vullnetar dhe po ndërtoj nga pikpamja jo më mbrojtje pelikani, jo më mbrojtje ligji, se ligji është I qartë, po edhe ligji do përgjigjet kryeministri, po ndërtoj një doktrinë inxhinierike. Se si vet Karavasaja nga një perl apo mrekulli e natyrës, që në pamje duket që ai e merr dhe e shfryzon asetin ton publik që është Karavasta, e shfryzon për t'i shërbyer turistave që do vinë, dakor? Se kjo është ideja. Se fare mirë ai mund të shkojë në Spile, edhe I thua atje biletë atje, toka është më e qëndrueshme, via Bregore është e qëndrueshme në Spile, mund të shkojë jo në Sema, po çik mund në jug të Semanit, që toka është përsëri via Bregore është e qëndrueshme, andaj nga Pishporua, dhe ai ndërton sepse kërkon Prandaj o popull shqiptar, ka çfarë kërkon zoti Guri? Ai kërkon asetin publik, atë pishë 100 vjeçare, 100 metra gjatë, atë pelikan kaçurel I veçantë në botë. Ai bull apo buallic, ai zhapik apo abretkos janë të veçanta në atë zonë, ai kërkon ti ket, ti shofi me dylbim, me peshkim dhe kur ti thoj atij turistit që nuk po veten në Arabi, mik, as në Sharm el Sheikh ti, që shikon det me krip, po po veten në një zonë ku dielli është 2 metra në ditë. Rrymat janë të ngrota 6 metra në ditë, ku fotosinteza është 6 metra në ditë, oksigjeni është O2, ka dhe O3, për atë O3, ata venë në hen, edhe pasaj zbresin në tokti, edhe gjenjë se cila zonë në botë ka veç O2-shit, ka O3-shit, ozonin. Sepse ozonin, kur është në përqindje më tepër për metrë kup ajer, jo 6, po është 15 bjefjala, është I rezikshme. Po edhe kur, bivo kjo, I rezikshme është në vëndet e veriut, në vëndet nga Polonia dhe lartë, në vëndet nga Greqia dhe poshtë, përshri ozoni është I rezikshme. Nësa në vëndet si Shqipëria di, ozoni është proporcionin më të sakt, më të mirë me për metrë kupë ajer, dhe njëriju, jo ngopet me frymë, po njëriju ku vjen nga kozmosi, kozmonauti, duhet vi në puk,
ose në Darg, ose në Kosh, ose në Karavasta, vendi bekuar. Do të vinë Karavasta, që të marrë se nuk e merë do të vetën asë i vënd tjetër. Le tjetë gjeqin geografike nuk e merë vëtë në Italië, sepse këtu kombinohet larsia deti, larsia maleve, dhe kjo zonë të që me këto pyrë që ka pa Shqipëria, ka përqendrimin më të ma. Pra, e fundit është që do t'ja kthejmë në Makthi. Edhe kam patur zotin atë biznesmenin e masë, s'pa e mëndë emin, e kisha ka qafrë në delegacionin presidencial, edhe kam gjetur njerëzit e ti për të ndryrgja i, për të thënë që unë do të bie një studim ingjinerik, geologik, sigurisht do të asjetë pa lek, sepse që fëse i kërkoj lek për t'i gjeti, atë do të thonë që ti e bërë e për lek, do t'ja bëj pikrisht, kam 3-4 javë, do dhe ndosha dhe 2-3 javë dhe tjesë, do t'ja bëj dhe Shqip dhe Anglisht, 20 faqe studim me figura t'i vërtetoj, që ti s'ke frikë nga pelikani, s'ke frikë as nga ligje, po do kesh frikë të paktën nga vedetja, që kjo Karavasta, sa e si nuse bukur, sa e mirë është, e mbrëkullueshme, aq e brishtë është, që do thotë që kjo delta e Shkumbinit, një, dhe delta Semeni 2 që kanë vënë në darë këtë Karavasta, që ti do ndërtosh, dhe këto rrerë që është 100 metra e trash kjo rrera, do t'i ikin për lesh ato vepra 15 kaçe, 18 kaçe, 10 kaçe që janë pa masë, si në Japoni, që vepra zhytet që quhet subsidencë, quhet rrerë. Dhe Via Bergore do lozin, jo si në si në Abu Dhabi, që ajo Via Bergore është e pa lëkundur, ri aty 2 vjet pa lëvizur, sepse është permanente. Një thjesi 1 metro dhe deti është 1 metro shelf, është rreth 10 km larg, 1 metro thjesi. Nësa kene, deti dhe ardhja deltave, Shkumbinë dhe Semën, bëjnë që kjo Via Bergore të jetë e lëvizshme me vite njerëzore, jo me vite geologjike. Dhe sfondi, nuk e di, ma kuptojnë tjerë, pra, vitin geologjik me njeri unë është një vit njerëzore, është një vit geologji. Ishin gjërat qarta dhe naturisht edhe kuptushme për televizionin. Për atë, po doja që ta... Naturisht që ka dhe tema tjera, zoti Guri, për të diskutuar, sepse nëse ka probleme ky vend, problemet i ka sidomos në aspektin midisore, po ndërtohen pa fundit dhe centrale, pa menduar për këto lumint, po flitet tashmë në Valbon, apo në vendet tjera ku ne kemi pasuri të rralla. Një pyetje e cila është më tepër te Valbona, masë duhet të shpjegoj. Po mund të ndalemi me pak këtu se është e rëndësishme. Është një nga asetat më të mëdha që kemi, një nga mrekullitë e natyrës. Me pak fjalë Valbona di. Në kohën e viteve para 90-s, po them diktatura e NVE-s, më duan fare para 90-s, çdo gjë ishte më shumë sepse kishte institucione shkencore. Dhe u menduan 3 hecen në Valbon në burim, në gryka dije, që nuk i prishte punë lumit. Në momentin që Shqipëria u kthye në superficie energjetike 2005-2013, e merë me mend vetë, aty u projektuan dhe 4 hese të tjerë, gabuar. Megjithatë, po e quaj deri ke numri 7. Edhe u bë një ligj që e sakaton lumin shqiptar. Valbon, unë kam me vetë edhe një libër për këtë, një qendrim timin, ku thuhet që ky ligj që do të thotë që merë minimumin e 355 ditëve, qen ose debitin dhe lë, ose po ta them thjesht është që lë në 100 litra, në 100 litra lë 2 litra. 2 litra e lën lumë dhe 98 litra e merë, kjo është ligji shqiptar. Dhe që bënë, me këtë ligjë shqiptar, kryeministri aktualdi, dhe vënë se të adopsonte ose të forconte ligjin dhe të thoshte në ligjë, 33% duhet të ri prurje ekologjike pa prekur në lumë, 33% është prurje bujësore dhe 33% është prurje energjetike. Dhe energjia me bujësin në rastin e dimrave apo të borave mund të shkëmbente sasi ujë. Po ama do ngelesh gjithmonë 33% prurje ekologjike e paprekur. Dhe një pjesë e bujësis kur ishte do rrinte e paprekur. Ndërsa këta që bënë, jo vetëm që nga 3 të diktaturës i bënë 7, nga 7 i bënë 14 hece ka Valbona, dhe është të mërshme, plus që e merë ujnë dhe lë atje 2 litra për 100 litra. Në 98 litra e merë edhe 2 litra i lë, sepse diferenca e 10 ditve që rrinë paprekur me ligjë kundejt 355 ditve, është 1:40. Pra, ndryshimi i sasive të ujit është që një rri dhe 40 ai duhet ta marrë. Kjo është e tmeshme pra. Kështu si Valbona, është osumi në kanionet e rafting. Pra, janë mrekullitë e natyrës që kemi ne, ato mrekullitë e natyrës. Zoti Guri, po e përfundoj me një pyetje të karakterit filozofik, nëse mundeni një përgjigje të shkurtër. Ju keni informacion dhe keni parë dhe vende tjera, apo jo? Vende të cilat dhe ato kanë pasur probleme mjedisore, nuk po flasë për perëndimin, po më tutje. A keni parë dhe një vend ku tjetë vepruar ka që barbarisht me mjedisin dhe me natyren? A ka dhe një vend e para? Dhe dyta, flitet shumë për patriotizm në këtë vend. U bë dhe festa e pavarësis, pati shumë flamuj, pati shumë thirje nga gjithë forcat politike për patriotizm dhe natyrisht mirë bënë, por
Në këtë vend kam përshtypjen që nuk kuptohet që patriotizmi nuk është vetëm fjalë, nuk janë vetëm flamur. Patriotizmi është edhe të mbrosh një pemë aty të rrugës. Patriotizëm është që edhe ta ngresh zërin ku preket diçka publike. Pra, a ka probleme me patriotizmin dhe me dashurinë për këtë vend? Në fakt, me që flitet, ju vetë tha, flitet shumë. Atëherë, kur flitet shumë, do thotë që mungon. Prandaj flitet shumë, se mungon. Kështu që unë patriotizmi mendoj që tregohet në secili e tregon në mënyrën e vet, në punën që ju bëni si gazetar, në punën unë që bëj si inxhinier, një tjetër në punën që ai bën si president apo si kryeministër apo si deputet. Kështu që fakti që bëjnë gestin patriotik, po veprimin e kanë antipatriotik, atëherë është një vend që lë po dëshiron. Si mund ta duan këtë vend të njerëz që shkatrojnë natyrën, zoti Guri? Sepse natyra nuk është vetëm e brezit ton, nuk është vetëm e këtij brezi që do jetojmë ne apo po themi dhe fëmijët tan. Natyra është e gjitha brezave. Shumë drejt. Ne jetojmë mënyrën më egoizme të mundshëm. A kanë përgjegjësi këto pushtetar ose dhe këto njerëz cilët e dëmtojnë kështu natyrën? Un kam një diplomë që po bëj që e drejta mjedisit mijëvjeçar. Dhe e mbroj për një muaj dhe aty kam mësuar se si shqiptari ka qenë jashtëzakonisht i zellshëm dhe i dashuruar me natyrën dhe me mbrojtjen e natyrës. Në të tjerë neve na kanë bërë disa gjunaje, ta zëm gjysma e Karaburunit e shprehur nga venecianët për anije me pyjeve dhe gjysma tjetër e shprehur nga turqit si për inat i njëjti mal, nga njëra anë nga kundërtët e armiqtë e njëri tjetrit. Dhe Karaburuni që atëherë në 1600 nuk e merr dot më veten sepse është një lloj shkemi që sprollon dot hirin humus që e përdoret. Dhe ka pasohet në shekuj. Bravo. Dhe ka edhe shëmbejnë të tjerë ose basene të tjerë që arrin të ta gjenerojnë vetveten. Kështu që Shqipëria ka trashëguara, po ndërkohë dëmi më të madh neve e kemi bërë siç kemi bërë në histori, siç kemi bërë biblioteka. Për shembull, biblioteka shqiptare në deri në 45-ën ne na erdhën të cunguara nga e kaluara, nga pushtimet, nga etj. Po dëmi më të madh u bën 45-46-ën që në Shkodër, që bibliotekat e mëdha që kishin jezuit, franciskanë etj. I nxorën në bun, i merr pala e Jugoslavis, zgjedh ato që ishin libra radikal të mirë, Pellaz, Gilir, etj., që ta lënë këtë popull pa histori, dhe së do vi ke pyetja, tamam. Qartë, që të trim të po aty do vi aty. Po, paralele është, logikisht, Dhe i morën libra dhe historisë, dhe pelazgologjisë apo telirologjisë, gjitha i morën, dhe në punë sa libra të tjerë, i morën këtoj në i dojgjim. Ato, pasi nuk ishin të nivelit radikal, të mirat, shekullore, historike, po me gjitha të edhe ato që mbetën, që ata në këtu e mbrapsh, në i dojgjim. Kjo është me referencë të Çapaliku, një libër që ka bërë për bibliotekat e Shkodrës. Dhe, priti, smarumëm, 25-27, pasaj 67, di, i vëm dërmën, që librat shqiptar di që nga gjyshja ime nga frika e pronave, dogji nuse dajs të gjitha librat dhe pronat që kishte gjyshja ime Asan Bej Gjindolja. I dogji, pa si punë e asaj, dogjin gjitha ta në 67-ën që kishin të bonin me një mardhënje caktuar që kishin me fet. Pra në 67-ën, ne atere, duke u zhdukur pjesa kore në popli, dituria, mençuria, historia, elita e popullit 45-s deri në 90-të, Shqipëria dhe shqiptarët sot ende nuk kanë elitë. Po ç'është elita? Ç'është Gjermani? Gjermani karakteri i tij është karakteri i elitës. Elita drejtojnë kombet, zoti Guri. Ç'është Franca? Ka karakter, temperament, njësoj siç e ka elita franceze. Kalosiake. Po ç'është Italia? Është ai komb i cili ka një karakter dhe një temperament dhe një gjak nxehtësie që nuk shikojnë sot për sot, po shikojnë me shekuj. Ku shikohet sot për sot? Atëherë, kjo pjesë tani që na doli elita financiare, elita bizneseve të rinj që s'kan kaluar historike, na doli elita e vjetër u zhduk. Ndërkohë tek tu kemi dhe elitë shpirtërore, ka njerëz që duan ta bëjnë vetë, po janë palidhur. Njëri me tjetrin, sepse një person si punë juaj i ndershëm apo si punë tjetrit, duke qenë se e sigurojnë të përditshmen në mënyrën me forcën e tyre dhe një keqbërës e para bën keq, e dyta është i lidhur, sepse që ta mbrojë të keqen duhet të jetë i lidhur me tjetrin. Pra, ata nuk i mungon edhe keqbërja, por nuk i mungon edhe kohezioni dhe bashkimi njëri me tjetrin për ta mbrojtur atë që bën. Nësa neve, duke qenë se sigurojmë kënaqemi me pak, sigurojmë jetën e përditshme, na lind xhelozia pse ti je çik më lart. Ndërkohë nuk e mbrojmë njëri tjetrin, nuk e bashkojmë njëri tjetrin, sepse ti prandaj dhe ndodhi që nuk është peshku as më i madh ja të voglin, as më i shpejti shpëton të madhit, po kur bëhen bashti, a kjo është fuqia e njeriu.
Dolët ajo shpreha e mrekullueshme e Freudit që e simbolizon gjithë këtë. Unë do të doja ta mbyllja zoti Guri me një shembull ku në Zvicër, në një nga kantonet e saj, në një prej zonave me pyje, një prej multimilionerëve ka qenë një lajm në rrjetet sociale, i Formula 1-s kërkoi që të bëjë një investim nga investimet më të mrekullueshme në Europë. Dhe i pari atij kantoni nuk i dha lejen mjedisore, sepse atje në atë zonë priteshin disa një grup pemësh që të bëja investim nga më të radhët. Dhe ky është një shembull i mrekullueshëm se çfarë bën bota e civilizuar për të mbrojtur mjedisin. Nëse ne jemi gati të bëjmë të shkatrojmë çdo gjë vetëm për të hedhur beton apo diçka tjetër. Që një kënaqësi biseda që zhvilluam, sidomos në aspektin mjedisor, i cili është dhe më i ndjeshëm dhe më problematik për realitetin shqiptar. Dhe njëherë ju falenderoj zoti Guri, ju falenderoj ju të nderuar televizionistë për vëmendjen dhe për interesin që treguat për këto probleme që trajtuam në udhëkryqje. Natën e mirë.